Qysh ta bona? E unë brapa. Qysh ta bona? Se unë do ta tregoj si ma bora, hajde. Sa është një? No, no. Kamera Jo, jo, ti u kamera janë. Kamera janë. Unë këtu e ndjeva. E ti prej meje më prekësh, a? Unë e menova që ti ki konflikt me shku. Qa shoqënia, bre, qa shoqënia? Ti do me thonë që shtë Qa shoqënia? Ti mu më qun manipulatore. Ti mu do me thonë që po të prek jona që shtë ti mua. Oj ti Beli e bëre me fuqi. E bëre me fuqi. Po prekësh prej meje, prej Benitës po prekësh. E bëre me fuqi pse? Benitës po prekësh. Po ti sot më quajte manipulatore bashkë me Tonin. Ti tani më shtin. E kom kap për flokë vetëm sa reagu qështu. Po, Beni po ti. Po prej meje po prekësh. Po ti pse ra sjellje kundra meje? Po ti pse ra sjellje kundra meje? Kur të shoh shkurtën çasi momenti normal. Pse ra sjellje kundra meje? Se me shkurtën jam e lirë. Pse ra sjellje kundrejt meje? Nuk ka shty Alba. Pse? Nuk ka shty. Mos u viktim. E ti që e ke rrëzu bien, bien që e ke sjellje. Bien që e ke Se tani ma shtron se ti e di shumë mirë që se kam rrëzu. Bien e ke rrëzu. Ti e di shumë mirë që se kam rrëzu. Bien e ke ra sjellje kundrejt meje. Bien e ke rrëzu. Se ra sjellje kundrejt meje. E ka rrëzu. Se ra sjellje kundrejt meje. Kanë qëllu në rrugë, po jo. Se ra sjellje kundrejt meje. Përse kundrejt meje atë sjellje? Sa u preke prej prekës sa? Po normal që u preka, pse atë sjellje kundrejt meje? Nëse e konsideron shoqe ti e din që s'e ka pasur normal keqe. Jo, s'ka lidhje, pse atë sjellje kundrejt meje? Jo, atë i bim njëri Oportuniste. Jo, nuk jam shoqe, ku nuk kam thënë që jemi shoqe. Të fitu pse cilë situatë. Jo, ti e shfrytëzon situatë, ti e shfrytëzon. Në rast se unë quhem nga dikush manipuluese, në rast se unë quhem nga dikush manipuluese vazhdimisht, përfshirë edhe sot që e quajtën bashkë me Tonin te krevati, dhe të vije dhe mu të shtyje, nuk ka shoqni aty. Dhe unë asnjëherë nuk kemi thënë që jemi shoqni. Ajo ishte me shtytje, ajo ishte me egërsi, nuk ishte normale. Pa ti nuk duhet t'i bësh. Ti nuk duhet t'i bësh. Ti je fake. Ti nuk duhet t'i bësh. Pse i bëre? Pse e bëre? Ti je fake. Ti je fake. Pse e bëre? Largu prej teje, se ti je fake. Asnjëherë nuk kam mashtru për asnjë gjë. Përkundrazi që më ke qujt manipuluese, edhe për.